Muslimanë tëvecë prezanton. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh muslimanët e vegjël. Ja ku jemi sërish në pjesën e radhës të programit ton, Markina e kohës, programi cili na kteneve brapa në kohë që çojmë historitë e të parve tanë, dhe vazhdojmë dhe jemi me historit e njerëzve më të mirë që kanë hetë surë ndoj njëherë, bisi përfaqen e tokës të cilët janë të dërguarit e Allahot. Sot, në këtë piesë, jemi në më një të dërguar të Allahot, dhe vazhdojmë të jemi, sepse ka disa piesë që po, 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 po qëndrojmë te, i cili një ishte edhe mbret, ishte edhe pejgamberi berizotit, ishte edhe mbret në tokë dhe ky ishte Sulejmani Alayhiselam. Herë në kaluar nëse ju treg ju kujtohet, ha, Belkisa mori letrën fikrisht, të cilën Sulejmani Alayhiselam ia ja dërgoi nëpërmjet kujt? Një zogut veçant, i cili quaj Hudhud, Hud, apo siç i themi dhe ne, Pubza. Pubza el çoi letrën tek dhoma e saj dhe shkoj dhe qëndroj në një deg peme të shihte, se qëfar të të bënd të ajo me mesajin e Sulimanit a.s. Ajo pasi që e mori mesajin e ledzoj, e kuptoj se ky kjo i ishte në një mbret i rëndësishëm, i cili kishte dhe një urdhër të prerë që ajo të shkonte së bashku me parin e saj, pra me këshillin e saj, po me parlamentin e saj, të nënçtruar tek Sulejmani alayhis salam, ose pra të nënçtroheshin atit dhe të dorëzoheshin përpara këtij mbreti të fuqishëm. Ama ajo ishte mbretëresh dhe kishte këshillin e saj. Ai çdo gjë që e bënte, ajo këshillohej me këshillin e pleqjve e mblodhi këshillin e pleqjve pra njerëzit më të urtë të gjithë mbretërisë së saj, të cilët e këshillonin sa herë që ajo kishte nevojë për të marrë një vendim të rëndësishëm në mbretërinë e saj. Pasi që mblodhën të gjithë, ai i tregoi për letrën që Suleimani i kishte dërguar kësaj mbretëreshe e ledzoj për para tyre dhe i tha, më këshiloni, qëfar të bëjnë në rast të tjilë? Këshiltarët ishë njërzit më të zgjuar të gjithë mbre të rrisë. Dhe ata e dinin potencialin e, e, e ushtrisë të sebejt dhe të qytetit të sebejt, apo qytetërimit të sebejt, sepse në atë ku civilizim, ishte një nga mbre të rritë më të forta të gjithë zonës ata kishin ushtri, kishin teknologji, madje uh, populli sepit ka pas dhe një dig ku, ku mbanin ujtin dhe lëshonin si pas nevojave të tyre, sa i që kishin nevoj të mbilnin tokat. Dhe kishin ushtri shumë të madhe. Qëfar thanë këshiltarët? Ne themi që të, të, presim sulmin e tita, apo qëkëm të asulmojmë, sepse ne me të vërtet kemi një ushtri shumë të fort, askush nuk nga bëndot balë neve ne në imit mendimit që të luftojmë dheri në moment fundit edhe ta shohja i sa i fort që është i mbret apo ta shohja i sa dobet që jemi ne, pra sa të fort që jemi ne. Belkisa i dëgjonte me vëmendje. Por se Belkisa ishte edhe më e zjuar se sa këta këshiltarët e saj. Ajo edhe pse dinte se si të vepronte, ama gjithmonë ajo këshilohi, sepse këshilaj gjithmonë i bëndobi besimtarit. Ajo nuk ishte besimtarë, por se të këthemi ne të kërveti e jonë, marrim një një cilësi që e ka dikur që nuk është besimtar, ne ja marrim një person i cili ka cilësi të mira. Në rregull. Feja në vetvete, fe e dini çfarë është? Këshill, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Feja është këshill. Prandaj dhe besimtarët dhe muslimanët sa herë që kanë nevojë për njëri tjetrin, e këshillojnë njëri tjetrin. Dhe nga haku i muslimanit ndaj vëllaut të vet musliman është që kur ti kërkoj këshill, ti ja japi atij. Këshillohu gjithmonë i të tën sepse për këshillave do të kesh dobi ti ndoshta je një njeriu më i zgjuar në të gjithë shoqërinë tënde. E llogarisim të tillë. Ndoshta këshilla e një personi që ti nuk e vlerëson mund të jetë më e vlefshme dhe mendimi i ti tij mund të jetë më i mirë se yti, edhe pse ti e din shumë mirë se ti në përgjithësi merr vendime më të mira dhe më të sakta se sa të gjithë njerëzit e tjerë. Ama këshillohu, sepse në këshill ka hajër. Belkisa u këshillua, por sepse ata nuk kanë se sol ndonjë mendim më të mirë dhe u tha atyre. A dini se çfarë bëjnë mbretërit kur sulmojnë mbretërit e tjera? Ata njerëzit, pasi që kanë fituar luftën, njerëzit i robërojnë. Ndërsa parin dhe mbretrit i sklavërojnë dhe i heqin nga të gjithë postet, ndoshtë edhe i vrasin ata. Po i thoshtë se nga lufta nuk ka asë një herë kajrë. Nga lufta nuk ka kajrë nga lufta kur ti kush vjen dhe të sulmon. Dëmat janë shumë të mëdha. Populli vritet, qyteti shkatërohet, njerëzit robërohen, skllavorohen etj etj etj. Apo jo. Dhe lufta ka dëmë shumë të mëdha. Askush mos ta dëshiroj luftën. Ama në qëse lufta vjen pasaj, është sprov prej Zotit dhe duhet të qeni qëndrushëm, si që bënde vlezit ta në Kosovë, cilët qëndruan, apë jo, u që ndetën të qëndrushmë deri sa Allah i lir, lartësuar u amëtësoj atyre, lirin, se u erdi sprova të kdera. Ama sprovën dhe, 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 dhe luftën asë kush nuk e donë dhe asë kush nuk e kërkanë sepse dëmet e saj me të vërtet shumë të mëdhaja. Një qytet i madh i ndërtuar shkatrohet dhe duhet të rinë sërish nga fillimi. Muhabet tjetër. Ajo tha, un jam e një mendimi tjetër. Dhe e solli mendimin e saj përpara këshilltarëve. Un mendoj tha Belkisa, që ne të qëmë një delegacion të kënë brejti Suleiman me disa dhurata të, me vlerë, flori, e, artifate, e, e, gjevahire, e, stoli, gjërat më të shtrejnë atë që, ata mund të posedonin, të qonë në atje, sepse vlera e tyre dhe të ishte më pak e kushtuashme sa hargjimet e luftës. Dhe atë qënë disa dhurata. Ndo është ati ti zbutet zemë e thot në regullë, bëjmë një marveshje paqe dhe jemi dakord me njëri tjetrin. Nga anë atjetër, thaë, Në qofë sa i pranon, u kry puna. Pra ne shmangëm dhe eliminuam luftën dhe sa po kërjuam si thonë një, strat, një mbretëri tjetër që e kemi partneret. Në qofë sa i refuzon, në i refuzon dhuratat. Delegacioni unë që ka vajt, merë informacion dhe merë vesh se qfar fuqie kanë ata si mbretëri. Në, në mënyrë që ne të përgatitemi në mënyrë në më të mirë të, të mundshme. Këshiltarët ranë të gjithë dakord. Po, thanë, me ndimë ju të mretresh, ajo është më mirë nga të gjithë. Këshu do bëjmë? Këshiltarët e saj ishin të zjuar kërse kjo ishte e urtë, kjo ishte gjithmon një hap më për para. Shikoni, njerëzit e zjuar gjithmon, qëfar bëjmë? Mësën nga gabimet e veta. Sa i që ka bëjnë, mësën nga një gabim dhe regulojnë vetën e tyre. Ndërsa njerëzit e urtë, më gjithmonë mësën nga gabimet e tjerve. Ndërkohë që këta duhet të mend të të psonin luftën dhe të shihnin me fjalë çfarë pasohej ka lufta që të kuptonin me fjalë që ishte gabim. Belkisa ishte, urt, ishte e urtë, kishte parë në mbretëritë e tjera se çfarë kishte ndodhur dhe e dinte shumë mirë se pasojat ishin të rënda, kështu që urtësia e saj e çonte atë gjithmonë një hap më përpara. Prandaj ajo, edhe pse ishte grua mbretëresh, ajo ishte në atë për shkak të urtësisë së saj. Përgatisin ato dhuratat e çmuara, edhe dërgojnë delegacionin për tek Sulimani a.s. në Palestin. Shkon delegacionit dhe kur hynë ke mbretëria Sulimanit, subhanë Allah, një qytet i që ditë nuk ishin parë ndë një herë qytetet të tila, apo qytetërimet të tila, apo ndërtesat të tila, apo statuja të tila, apo një zhvillim si që ishte në mbretërinë e Sulimanit a.s. Po, Subhanallah. Sulemani, si që dim ne, ndërtesat dhe statuja dhe ato rrugët dhe, dhe, dhe gjithë shka që ishtë në qytetë, ishin shejtanët të cilët i ndërtojnë ato si në që, që se ju kujtojt, Suleimanit a.s. Allah e i lartoj i kishtë dhënë një super fuqit madhe. Dhe super fuqit që i kishtë edhon Suleimanit a.s. ishte të në nështron të shqeitanët, të prangost ata, dhe të i detyron të ata që të bënin pun të rënda që njërës nuk i bënin dot. Dhe punët që arin të i bënin dot shqeitanët, uh, ishin me të vërtet shumë të mdhaj dhe, dhe ndërtesat ishin me të vërtet të bukura dhe të veçanta. Panë, se qëfar qytetrimi avansuar ishte qytetrimi i, i, i Sulimanit Alisra. Panë se qëfar ndërtesa është të mrekulluesh ishin ato. Si, ishin si, ndërtesa nga, nga qytete pralore. Dhe i vërtet ishte qytet pralor. Fantazie vërtet. Gjërat më të bura që ti mund të imaginosh, ishë ndërtuar tek, ishë ndërtuar tek mbretëria e Sulejmanit alayhis salam. Nga ana tjetër, se që fa të fort që kishte Sulimani. Ushtarët ishën të gjithë të regullët, në reshta. Ju kujtojt me hudhudin, se si Sulimani alislam donëti që gjithë do ushtarët ishte në vendin e vetë. Ushtarët ishën disiplinuar, ishën edukuar që të qëndronin gjithmonë të regullët, të përgatitur, të reshtuar mirë e kështu me ratë. Dhe dalonin ushtrit e Sulimani nga ushtrit e tjerve. Kushtet e tjera ishin uh, Romu i Garumull, kurse ushtria e Sulejmanit Ali Serm ishte me rreshta rreshta. I keni parë sa vetë muslimanëve në xhami si vënë rreshta rreshta, edhe ushtria e Sulejmanit ishte edukuar në atë formë që gjithmonë edhe kur ecin ecin bashkërisht ushtrinë mrekullueshme. Sepse përveç kësaj shinin dhe kafshët, të cilët shkojnë rreth e përqark dhe ndihmonin dhe dhe, dhe ishin gatishmëri të njerëzve. Çuditshëm, kaq se po pa njerëz largonin fusin vrapit. Ndërkohë që në në mbretërinë e Sulejmanit ato ishin në shërbim njërz, Qo, di që të njerëzve, çuditshëm fare. Shkuan tek Sulejmani Ali selam. Kur hynë brenda, i thanë: "O mbret madhështor, o mbret, kështu, o mbret ashtu", duke i thënë ato uh, lëvdatat e mundshme që mund të mund të thuhet një mbreti, që mund të thuhet një mbreti në atë kohë. I thanë Ne nuk duham të nënështrohemi, po ju kemi sil disa dhurata të qmueshme. Ndo është ta ju mund të vlerësoni këto dhurata që ne ju kemi sil. Edhe ta ashini në dryshe që është jenë tonë, që mos në apushtoni, e të bëjmë dhe një marveshe e ose të bëjmë një diqka. Kur Sulimani a.s. pas e shfar këta kishin bërë dhe përgatitur, e në hati. Në se këta kishin artë për diqka. Kishë në ose për të bërë Suleiman për vete që ta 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 bën të, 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 të tërhiqej nga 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 letra e tij ose një siç në sel Sulejmani alay selam do të refuzonta, do të kishin marrë informacion me vete kur të ktheshen. Në qose Belkisa ishte si thonë e zgjuar me urtësi, Sulejmani ishte, ishte edhe më i zgjuar. Ishte edhe më i nuhatshëm, ishte edhe më i kapshëm. Pra, atë që ai kishte planifikuar Sulejmani e ka e kapi më njëherë. Shikoni si janë edhe profetët Allah, e Allahut, mbretërit e mirë të Uh, Sulemani a.s. i tha atyre, juve po kërkoni të me jepni mua diçka prej pasurive të kësaj bote. Ju po kërkoni të me mashtroni mua me diçka të vogull nga kjo botë. Dhe si shifnë, mi fjer, që shikë në mi fjallë, që ko qënë që ka mund. Këto nuk i vlerë se i fare. Gjithë të gjoj që unë keni sildë për mua në të pavlera, në krasim në atë që Allah i lartësuar ka përgatitur për ne besimtarët Me ato mirësi që Zotë i gjithësis i ka për ne. Ku? Në zë ne. Pas kësaj i tha, dijeni se ne jemi pa me dije të veçant. Po, po, Sulemani a.s. dhe povëllit ti kishin dije të veçanta. Përvërës Sulemani a.s. kishte... Uh, pra, i kishtë në nështruar gjinët, po edhe, si thonë, bashkëpunimi me, me gjinët, apo shi të anët, bërë që a i të kishtë marrë dhe, dhe teknologjit tjera, ndryshë, me fjallë, që nuk i kishin në popit e tjera. Dhe përveç kësajt, tha, ne imi në nështruar Allahot. Ja dha mesajin, Unë ju kërkoj që të më vini mua të nënçtruar, të nënçtrohemi mbretit të gjithësisë, sunduesit të universit dhe çka për te saj. Dhe ne jemi nënçtruar aty përpara jush, dhe ju vini dhe bëni këtu tangërlikun dhe arrogantin. Ktheuni mbrapsh me gjithë ato pasuritë juaja të pavlera. Unë do t'ju vi me një ushtri që ju nuk e keni parë kurrë në jetën tuaj. Edhe do t'ju vi dhe t'ju përzej të gjithë nga populli i Sebeit. Shkoni dhe qojni mesajin në bretër eshes tuaj. Ata të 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 ishte i, i drejtë, ama ishte dhe i, dhe i kur duhet bandë dhe qëndrim. Igon me të shpejt ata të Belkisa, sa po bërritën atje. E lajmruan Belkisën për gjithë shka që panë në bretërin e Sulimanit. E lajmruan për mesajnë e Sulimanit. E kuptoj se e, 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 Belkisa dhe e, këshiltarët e saj, se me dë vërtet me Sulimanin a.s këtë mbret të madh të kohës nuk ja dalin dot. Belkisa tha, përgatitu një shpejt, dhe të shkym delegacion të nënçtruar, të përrenojmë gjdo loj kërkeze që a i bënë pa kushte. Qëfar të na kërkoj e neve, ne do të abëjmë ata. Më mirë kjo, si sa ta të nga shkatrojnë të nga zhdukin nga faqa dheut, sepse Sulimani e kishte këtë mundësi. Sulimani nuk duhe bënde padritësia tyre, përsa ta, përsa ta nuk e dini se qëfar do bënde Sulimani me ta. Me gjithë të Sulejmani do t'i pushton të ata nësë ata nuk do t'kishin pranuar. Niset Belkisa me një grup për e këshiltarve të saj edhe vinë me të shpejt. Që Sulejmani mos të dilte se po t'kishe dalë pasaj, i mori lumi këta. Doli me të shpejt Belkisa për me artë tek në bretëria Sulejmanit edhe të pranonte të dorëzimin. Sulejmanit i erdi lajmi sa e është njësër. Sulimani ka pas zakon që gjithmonë në mëgjes ose në periudën e paradites, ulej në atë fronin e ti, një fron modest i thjesht për një mbret të madhë, dhe, dhe, dhe shikon dhe, dhe, dhe këshyrë të po thejme ato që e jetë mbretëris, ato problemet, halët, gjërat që duhet zidhur pra ku vendin e ti. Dhe kjo zjasë deri në kohën e drekës. Në kohën e drekës, Sulimani al-Islam grihe dhe bënd të punë të tjera nga ato punët e mbretërisë të ti teksa po qëndron të aty në, në, në me gjlis në ato ku vendin e ti, me këshiltarit e ti, apo me ato njërës e Paris e ti, i tha, kush prej jush ka mundësi të masili mua e, fronin e Belkisës? Unë ngrit një i frit. Qa është i friti? I friti është nga komandantët më të më apo nga generalet e shejtanve. Unë tha e sil fronin e Belkisës. Dhe sil atë, para si u të kini mbaruar ku vendin këto Mm. Sulejmanit Ali Sara ndosha i duaj edhe nja 2 orë po themi që të mbaron të ku vendi. Dhe e, aji i friti, ishte në gjendje të asilte atë e, fronin e Belkisës. Fronin e Belkisës ishte në gjigantë, ishte e, disa tonelata i peshe rëndë. Dhe këj i friti, tha unë do të asil për një orë, ndoshta një orë pak. Po po themi për një orë, se ishte në gjendje të abënde. Unë për një orë të asil të të dhe mbretëria e Sulejmanit me mbretërinë e Sebit ishin 2500 km larg. Në qoftë se sot do të angazhoj një kamion i madh, do i duheshin disa ditë rrugë derisa 2-3 ditë rrug derisa mbë, dit de të mbërrinte. Po do të do thonë ndonjëherë mund të shkonte edhe për për 2 ditë. Po me një fron aq të madh nuk ecën dot shpejt as një lloj makine. I friti thonë ta sjell për një orë. Tha Sulejmani, jo tha. E vonon shumë. <laughs> Subhanallahu. Dikush tjetër ma sjell dot më shpejt. I Fridi vonohet. Ka ndonjë tjetër që ma sjell dot më shpejt. Në atë moment u u ngrit një person, të cilit ishte dhënë dia. Pra ishte njeriu më i ditshëm në mbretërinë e Sulejmanit Alisera. Thon komentuesit se ai ishte njeriu i cili dinte emrin më të madh të Allahut. Dhe a që din emrin më të madhë të Allah dhe lutë Allahon me këtë emër, Allah ja plëtson lutin e ti në moment, në vend. I thot këj personi, unë të asjel. Të asjel fronin e belkisës këtu, sa hape më lësyt, me lejnë Allah. I thotë Sulimani, e bën, e lutë me emrin më të madhë të Allah dhe person, dhe fronin e belkisës e keni pasish më lësyt, syt, ishte për parë Sulimanit. Ah! Oh u habitën njerëzit gjithë. U habitën. Ke pas të fjalët, hutohesh. Sulejmani alayhis salam nuk u habit. Jo, jo. Bëri diçka tjetër. Falenderoj Allahun e lartësuar. Tha të gjitha këto mirësi që unë i kam janë sprov për mua. A do të jem unë nga falendëruesit apo jo? Po, po. Edhe mirësitë që kemi në jetën tonë janë sprov për ne sprov dhe që ne të të regojmë veden ton, a do t'a falenderojmë Allahun, a do të jemi në nga falenderuesit e Zotit dhe gjithësis për mirësit që kemi, ti o muslimani vogël ke shumë gjërat mirë njetë, ke shtëpin, ke prindrit, ke shkollën, ke pasurin, ke qëtsin, ke rehatin, ke sigurin, ke të mirat, ke qokolatat, ke përbër qokolatat. Ku ka pas një fëmijë para tre shekujsh çokoladë, ai provon të çokoladën, thoshte, "Ky që ka ushim xheneti." Ti i ke të gjithë mirat sot apo jo? Ja? Dhe thotë dhe njërë, unë jam i varfër, s'kam. U Allah i kesh shumë. Edhe atë, ju a kam të regu, më për para. Edhe në qovë se ti do të hypësh në autobus, në urban. Ajë urbani që ti hypën për të shkuar në shkollë, është shumë i rehatshme, si sa karoca e mbretit. Karoca e belkisës ishte shumë e pa sa një urban sot, një autobus nga ato cilët janë brënda linjës. Se se karocat nuk kanë pas për para asë suspension, as amortizator, që kur bje në gropat, të zbutet rënja. A dhe grr Ato dhe, dhe dilet, nuk ishin të buta me sfungjer, i mbushin me kasht, i mbushin me pambuk, ama nuk ishin rahatin që kemi ne sot. Valla e kemi mirësi që nuk i kanë pasur njerëzit më përpara. Këto janë sprova për ne. A do të jemi falendërues ndaj Allahut? Mi, a kemi qenë ne deri sot falendërues ndaj Allahut? Të japim pak pyetje vetes. Po, se cili prej nesh dhe unë i pari bashkë me të mendojmë në jetën tonë. Sa gjëra kemi, edhe kemi harruar vërtet ta falenderojmë Allahun e lartësuar. Kemi harru ta falenderojmë Allahun, subhanallah, Dhe Allahun e i ka dhënë gjithë të të mira. Thuj e lhamdu për gjithë të mirë që më ke dhënë në jetën time. Nga dhikri që është mas namaz, të dinë që është, të thuj është 33 herë subhan 33 herë elhamdu dhe 33 Allahu Akbar. Mos i lër asnjëherë. Të paktën nëse ti harron ti e shpalendëruar, kur vjen një mirësi ti thosh alhamdulillah. Nuk e kemi bërë edukat. S'ka problem. Të paktën pas namazit ti themi këto 33 herë alhamdulillah ndërmjet gjithë atyre dhikrit apo të spive që bëjmë pas namazit. Në një far formë të na kompensoj atë harresën ton apo neglizhencën ton ka shi zotit të gjithësisë vjen uh, Sulejmani alayhis salam kur pa afronin përpara vetes alhamdulillah. Këto janë mirësitë e Zotit tim. E falenderojnë Allahun gjatë gjithë kohës. Njerëz të rishin, "Ua, si çeka, ua, wow, si sa mirë kur se Sulejmani thoshte alhamdulillah. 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 Falenderojmë ta kon Allah. Falenderojmë ta kon Allah." Gjatë gjithë kohës. Pasi që e pa afronin ishte me të vërtetë shumë i madh. Pas kësaj, i tha atyre që ishin prezent. Kush për ju do të ma si, kush për ju do të ma rrugulloj? Edhe ngrit një ekip për njerëz dhe për xhinve dhe të fillojnë ta ndryshojnë pak modelin. Pra të vendosin në të ca të çmuar ndryshe, të ca gjëra ndryshe, të ndryshojnë ndoshta ngjyrën, disa shkallë të ndryshojnë formën. Edhe këto ishin punë të cilët të donin disa muaj sepse të bësh gjëra delikate, kërkon kohë dhe sepse duan precizitet. Ndërkohë Belkisa më vërriti në mbretërinë e Sulejmanit. Kur hyri brënda jo pa që mbretëria asaj pas ka qenë një kasole për para mrekulis që ishte në mbretërinë e Sulejmanit Alejsela. Subhanallah, palatet bukra, palatet me ngjyra, me, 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 me nga, nga ato më të rafinuarit, me, me një ndërtim që s'kishin parë në iherë. Ato gjërat që i pan delegacioni i parë për shitë edhe Belkisa. U mahnitën ata, u mahnitë dhe Belkisa së bashkë me shqiltarët e saj. Dhejës atë të këmëriti të këmë uh, palati mbretëror i Sulejmani. Sulejmani kishte shumë pallate mbretërore, por njëri prej tyre ishte pallati me të cilin uh, Sulejmani e priti belkisen aty. Dhe doli vetë Sulejmani Ali selam ta presi belkisen si mbretëresh, edhe pse ajo kishte ardhur si e dorzuar. Sulejmani nuk e priti si si që në bretërit arogant, duke ndetë aty dhe duke i fol keq, eftoj dhe e mikprit si një mësafir Belkisën. Pa Belkisa moralin, edukatën, mirësin e këtit mbreti, i bërë shumë për shtypje. Kur u futë brënda, i tha, si po duke të froni këto? Dhe i të fronin e saj, i cili ishte modifikuar, me fjallë në një kore e a mo ishte modifikuar me, me punë që kërkonin disa muaj punë. Ajo, kër e pa, u të Po, ka qenë e nuk e dha vetën, e keni pas i shumë. A nga brënda po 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 si thot po po trondisë po drithë si ka mundsi që froni më thoshte me vetë kart këtu nuk ka mundsi askush të bëj fron si imit ngjashëm ky ku e ka parë fronin tim ky s'ka qenë asnjë braterin tim pra shumë fjalë të vinin brënda si tho, vet e thon në vetveten e Belkisës dhe ajo e tha hm mm, duket i ngjashëm si pamje ngjashme, që kam me të vërtetë interesant, nuk tregoj. Farao uh, uh, Porse, uh, forse Sulejmani alayhis salam do t'i tregoj dhe shumë gjëra të tjera. Do t'i tregoj dhe shumë rekollit të tjera që i ishin në mbretërinë e saj. Disa mësime dhe do bi ndoshta edhe pse i kam treguar gjatë të por porse ti përmbledhim ja dy gjëra që ti kemi parasysh, sepse gjithmonë historitë i tregojmë për çfarë që të marrin dobi prej tyre duhet të kemi parasysh diçka shumë të rëndësishme. Duaja, lutja që ne i bëjmë Allahut të lartësuar, është arma më e fortë e besimtarit. Sa herë që të kesh në një hall ndonjë problem, lutë Allahun Zotin e gjithësisë. Dhe Allahu, ha, ka më përgjigj lutjes tënde. Nuk ka pa kush, asnjëri nuk ka pa ne sherr apo të keqë nga lutja, nga duaja, vetëm se mirësi. Mirësi në dy dhe ka, kemi për të parë mirësi të shumë të në akheret. Ama mos të nga ata njërë cilët jemi kërnac dhe jemi dorë shtonguar me vetën tonë. Allahu je, për jemi ne që nuk bëjmë dua, jemi ne që nuk i kërkujmë Allahu të lartësuar. Qa pretë, marë i namazi, ngrija duat, duart Allahot, o zotë më jep, o zotë më falë, o zotë këshu, o zotë ashu, halët që ki. Kër jenë seqdë, lutë Allahun, kër po bje shi, lutë Allahun, shiko, kërkon uh, hulum të, kohët më të mira që ti mund bëshdua dhe lutë Allahun në këto kohë. Dhe di shkat fundit dhe me këtë e mbyll me lene Zotë gjësisë. Allah i lartësura thotë, o in shekër të më le e kumë. Në, kum, në qofë ju, ju, më falenderoni mua, unë do të jashtoj mirësit juve. Qofë ti ke mirësit të shumëta dhe je falenderuës në Allahut, pra këtë sprove kalove me sukses, dhe ti je falenderuës në Allahut, Allahu i lartësuar ka për të të tishtu mirësit që ti ke pra në vetë vete, falendrin dhe Allah, të është një farë garancije që ti këto mirësi do të të vazhdojnë, se mirësi të mund të mbarojnë, po, mund të mbarojnë ato, ka i qka që në caktume për ty, dy vjetë ti t'jesh në mirësi, pas e do të spravosh, në qofë se ti e prej falendruesve, mirësia vazhdojnë, ma shtohet, shtohet, Ne ta falenderim Allahun se Allah me verteta, prit, të e meriton të jetë të jetë falendëruar prej nesh, dhe i lavdëruar prej nesh dhe dhe çka vjen më mbrapa është mirësi shtesë prej Zotit të gjithësisë. Allah është për blefën të mira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.